të nderuar shikues. Jemi në 20 vjetorin e shtrimit të Kosovës nga regjimi okupator serb dhe po bëjmë përpjekje që sado pak të kthejmë në kujtesë atë kohë, ato ngjarje, ato vlime të rëndësishme që bënë rikthesë vendimtare në historinë e popullit shqiptar në përgjithësi dhe në veçanti në historinë e Kosovës. Për të folur lidhur me këtë aktivitet 20 vjet më parë në zonën operative të ndërtimit së veçmës në komunën e Shtimës, kemi ftuar veprimtarin, luftëtarin e lirisë, publicistin, profesorin Rushdi Ashari. Mirë se erdhët Rushdi në studion e TV Dillit. Mirë se u gjeta, përshëndetje për ju, për stafin e Radio Televizionit Dielli, edhe për gjithë ata që përcjellin aktivitetin dhe punën e këtij televizioni dhe këtyre njerëzve dhe këtij stafi të palëshëm që vertikalisht po e majnë çështjen atëherë dhe sot. Faleminderit. Për një shërim edhe në valet e Radios Kosova e Lirë, ky emision transmetohet në ditën e premtë në orën 22. Keni qenë pjesë edhe atij radiostacioni me informata, me raportime. Lufta e ushtrisë shërimtare të Kosovës në zonën operative të ndërtimit, megjithatë dihet, nuk dihet të gjitha, po ka shkrime, ka publikime, kemi biseduar edhe një herë në këtë studio. Po më intereson ato ditët e fundit të luftës, maji dhe qershori i vitit 1999, kur forcat serbe me çdo kusht mundoheshin ta shuarin ushtrinë shërimtare të Kosovës para se të nënshkruanin një marrëveshje cila do të qoftë ajo. Ku ndodhesht aso kohë, cili është stafi juaj dhe çka keni vepruar, sidomos në fund të majit dhe në fillim qershorit të vitit 1999. Me njëherë pas intervenimit të NATO-s në 24 mars të vitit 99, karshi edhe ndrejtim të gjitha forcave kudo që ndodhi ushtria shtetërore e Kosovës, forcat okupatore serbe kryshin veprimet e veta, ofenziva që qëllim kishin shkatrimin e ushtrisë shtetërore të Kosovës. Dhe në drejtim të zonës operative të ndërtimit kishte fillu një ofenzivë triafshe në këtë drejtim, me shumë forca të ardhur në tri drejtime, prej Prësheve se Vujanovësit drejtim të Shtërpsës, pastaj prej Prishtinës, gjithashtu në drejtim të zonës operative të ndërtimit, edhe nga ana perëndimore prej Suarekës, që faktikisht si zonë ishte futë në rreth. Kështu që mundësitë e qarkullimit të lëvizjes, mundësitë e furnizimit ishin shumë të rrezikueshme. Mirë po, ushtria shërimtare e Kosovës bëri përpjekjet e saj deri në fund të shtirimit të Kosovës dhe hyrjes forcave të NATO-s në Kosovë, deri me 12 qershor të 99-s. Aso kohë, ne gjatë gjithë kohës, ishim pothuaj se në front edhe në luftime të panalshme me forcat serbe. Kështu që gjatë gjithë kohës kemi qëndru në zonat luftës, në fshatrat Petrov, Mullopolc, Rac, Reçak, Topil, Jezers, Griqec, Budakov, edhe këtë kjo pjesë ku kishte shtrirje zona operative në redhimës deri në kufit Macedonisë edhe në pjesë tjera, sepse dy brigada aktualisht ishin edhe në Kaçanik dhe në Hantelezit, në kësaj zonë. Luftimet ishin të repta, luftimet ishin të vazhdushme, qëllimi ishte hapja edhe majtja kanaleve të hapuna për furnizimin e forcave serbe përmes Glykës Saralevës në kufit me Shqipërinë. Kështu që luftimet ishin të panalshme në mënyrë që Serbia të siguronte kanalet e furnizimit të kishte të hapura. Ato ishin të rrezikueshme dhe ishin të mbylluna. Kështu që me datën 8 maj, 9 maj ishte ofenziva e fundit e drejtuar kundër UÇK-s, që detyrimisht bie në Jezersi, vritet komandanti i kompanisë Ramadan Recepi. Pastaj, pas ramis ti në front të luftës, bien edhe disa dëshmorë, kështu që është përshkak të
të aspekteve tjera të rujtjes efektive të ushtrishtrimtarëve të Kosovës, është detyruar që UÇK-ja të bënë veprime taktike tërheqës të zënë pozicione tjera vepruese. Ndërkaq që grykaja e Topilës, grykaja e Petrovës, pastaj një pjesë e madhe dhe ndanesht, ishte një numër i madh i popullsisë civile, edhe të fshatrave të komunës Varrekës, edhe të fshatrave të komunës së Shtimes, edhe të fshatrave tjera, edhe nga anë tjera të Kosovës, kur që një numër i popullsisë ishte dikon rreth 20.000 banorë që ishin me fëmijë, ishin me gra, ishin me gjithë ata si familje, si sa kanë pas numerikisht aspektin e tyre që edhe çështja ka qenë më shumë rrezikimi i popullsisë në atë kohë që është dashur me vonë krime taktike u që kjo. Tërheqja e popullsisë është në datën 9-10 maj, kështu që një pjesë e tyre detyrohet për me u largu edhe forcat sërbe orientojnë me qit për të kufinjit në Shqipëri. Një pjesë e tyre është ikë dhe është përsëri është kësyën popullësi civile dhe shota të rafshit, ka ndru orientimin. Nërka si numër të burave, dikun një 16 sësh, një 2 kamion, janë narku, janë rrahë dhe njërën ma brutale, janë qurë në Ferizaj. Atëherë ka qenë një kafeteri famkeqe, afer godinës Elektro-Kosovës sëtë. Edhe aty kanë mbajt, janë dënu, janë rreh, janë kesh trajtuar i numri i tyre dhe është që në përburgjën Serbi, ka për tyre dhe femna, ka pas edhe qytetarë ndryshëm. Një pjesë e tyre në është shu dhe një pjesë e tyre në mas luftës është liru. Kjo është ajo në një aspekt sa ku mujt me përshkru tash, kjo është ajo farë veprimi i forca sërbe, ndërkaq, mas ofenzives, u që kjo është detyru me gjithë hapsinë në një teritor të vetin të lirë ka pas në rrasë, dhe veprimet nuk janë nalt, një pjesë e ushtarëve të ushtrisë shërimtare janë dalë në zonën e Pashtrikut, me komandant Guri në numër i tyre, kështu që problemi ka qenë... 60 ka qenë në stafë, 60 ushtarë, ka kaluar keqësisë në zonën tonë. Problemi ka qenë më shumëti i rrezikimit të ushtarëve të plagosur dhe të civilëve plagosur. Ato ditë, ka pushu ofenziva në drejtim tani të zonës operative të Redimës dhe ndikun rreth 400 ushtar të zonave të ndryshme që kanë qenë përmes zonës Pashtrikut, janë ardhë ndikun me datën 12, 11, 12, 13 maj në zonën operative të Redimës që miniherë mas datës 11, 12 në përseri jemi riorganizu dhe gjitha jo që ka pas mundësi të bëhat me përkushtim, ne keni riorganizuar dhe spitalin dhe jenë vendosë spitalin në Petrovë, ata jenë ata ushtarë të plagosur në fillimisht edhe civilt, edhe është interesu të një përgjendje në tyne me përkushtim, është punun për janës mjekve edhe për rehabilitimi i fokot, në kemi pas të një spitalin, një vetëme që ka qenu të një në fund duftës. Kjo ishte një tablo e shkurt, përshkruse nga ajo që thjesht që ku mëjtë në mëjtë me në tashë. Pastaj me 12 qëshorë, po, me 12 qëshorë të vitit 1999, forcat serbe janë tërjekur dhe për një herë janë kanë zbarkuar në qytet, në Shtimin e cila kishte që në ngrathjen prej fillimit luftës dhe ishin dëmtuar në mirë selektive disa nga shtëpitë e banesët, por nuk ishte shkatruar në tërësi si kur kishte ndodhur në disa vendet të tjera, ju keni filluar dhe jeni kthyer në komunën e Shtimes. Me një vendim të qeverisë përkohshme aso kohët Kosovës, jeni emruar dhe kryetari parë i komunës në qeverinë përkohshme të Kosovës. Ka qenë një gjendje kaotike në gjitha segmentet e vështirë për të fillim, por ju me stafin të uaj e keni filluar punën aty në ditët e para të funksionimit të jetës së lirë, jetës civile në Kosovë. Si e kujtohet ajo periudhë tani? Ajo, natyrisht që nuk ka qenë periudhë e letë,
Po ka qenë një periudhë që... Një shqit që dosh një përgjish pa tjetër dikush. Pa tjetër, është dosh me hinë këtë betej, edhe që është ja përveç ati aspektit të krenaris të veprimeve në liri, ka pasë edhe përkushtimin që të bëhat mire ma mire dhe sa ma mire dhe sa me gjitha të mundësi që kemi pasë, atë potencial që kemi pasë, që të jeta të kthehet në binar normal. Shtimja ka pasë 22 banime, pe aty në 22 banimeve të territorit komunës shtimës, 12 për tyne kanë qenë gati tërsisht shkatruar dhe djegur nga lufta. Kam pasë edhe anën tjetër të dhimbjes shpirtërore që është vrarë një numër i madh i popullsisë civile, është masakruar në format më të rënda dhe më të liga, që kemi pasë në rastin me pa me prejtu masakrën në Recakut, pastaj masakrën në Rols, pastaj masakrën në shtime, një pjesë të masakruar dhe djegur dhe me shpirt shtime, pastaj vrasje të formave më brutale, më mizore të civilëve dhe njerëzve të pafajshëm. Pastaj kemi pasur edhe anën tjetër të përpjekjeve të ushtarëve të Pushtrisë Shërbimtare të Kosovës, që shumë familje kanë dhënë djemtë të tyre, kanë dhënë baballarët e tyre, kanë dhënë njerëz të tyre që kemi pasur diku një 40 dëshmor traumë në frontin e luftës drejt për drejt për shërim të natyrisht të Kosovës dhe territorit të shtimës aty ku kanë vepruar. Kjo ka qenë një gjendje mbështjellur, që ka përcjell aspektin e sesilës familje edhe aspektin e frymës të krejtë qytetarëve të komunës shtimës. Shtimja ka pas të shkatru me pothuajse të paralizu me plotësisht aspektin e funksionalitetit të sistemit arsimor, ka pas të paralizu me çështjen në sistemit të shëndetësisë, ka pas të paralizu me jetën ekonomike krejt në tërsi, edhe është dashtë në sistemit tërfishë. I gjithë organizimi është dashtë të nisën punë nga zeroja. Natyrisht që ka pasë edhe një endë special që në majtë persona me të meta dhe persona dhe të nacionaliteteve tjera, kemi pasë problematika aty që është ndërprejtu në gjithë shka, edhe është dashtë edhe veprimet humanitare, nëzirë në shesh, ushtëria shërbimtare e Kosovës, edhe ndihmat e para për me mujtë me majtë në kom atë institucion humanitar, janë ardhë pej ushtërisë shërbimtare e Kosovës, me ato pak rezervat që ka pasë. Edhe çështja e bukës o kon start është do një sasi e millet njëso për ata për njerëz që në konë rrëth 400 pacientat në gjitha nacionalitetet e mërëna. Dhe këtu e në konë ato farve primet e para që është dosh me bo. Mungesa ka qenë normalisht edhe venit edhe strehes edhe vendosjes. Lidhjet ne kemi majtë tani me qeverinë përkoshme në atë kohë, një qeveri që si pas mendimit tim është pika pikonte e përbashkimit të gjitha pikave dhe pole për kundër sfidave që ka pas në përpjekje në vazhdushme faktori në politikë dhe ushtarak për unifikim të qëndrimeve. Një prej matë mirave konë qështja e qeverisë përkoshme në nënshrume në Rambuje. Një tregus për arenën ndërkombëtare, por edhe për gjithë qytetarë shqiptarë kundra që ka ndodhë që në horizont është duke se do të lindja një shtetit të ri në kreaturën në hartën e Evropës do të ndodhë. Pasaj qeveria u kishtë dhënë faktikisht në legitimitet edhe një shtetit po. Qeverisën Kosovë deri në zgjedhjet e lira. Deri në zgjedhjet e lira ndërkaq, pas luftën ndodhin të një lëshime, ndodhin defekte, ndodhin nuk mohat në kontinuitet ajo frymë, e pikes pikontet të kthesës që faktikisht kishtë e që mesajet e mira ajo që është atje. Edhe për sëri të një kemë antagonizmat ndarjes mas luftës, është në qeveri e përkoshme që vepron, po në në tjetër, disa segmente të caktu me politike nuk e njohin në qeveri që kanë ruar në shkrimet. Një pjesë e revizit pacifiste ishte një ruar si qeveri të nuk ju kështë i bashkuar adhve. Nuk është bashkuar adhve dhe naturisht që sfidat të një përsilën edhe të tete organizimi dhe sfidat të din në pas tërkeqje dhe çështja e... Qështja organizative, qështjes për me bo pak më shumë janë venit edhe është zbej ajo që ka posë mundësi të më rjetë një maksimum tjetër. Po është sëllumua që e një anshme ajo, nuk kanë doshë vetë i bashkohë, ndërso pas te kanë sëllumua që e një anshme, si të patë, si pa mundëshme. Që dhe sot e kësaj... Ka funksionuar, ka funksionuar në Kosovë, në kemi posë, ne kemi njësë punën pa mjetë, kemi njësë punën pa taksa, kemi njësë punën në baza vëmëtare, edhe krejtë jemi konë ndikun një i tërë stafi, dheri në momentin e hyrjes e vendosjes të administratës civilit unë mikut, kemi qenë parafërsisht një 28 vetë
krejt kjo ka qenë ajo garnitura stafi njërë, i parë i komunës së shtimes. Në shtimin e lirë. Në shtetjet e para financiare vinë të një masa nej, mas vendosjes administratet civile, të aspektit financiare në atëherë janë konë marka, ka 200 marka të njën konë njërë linare për gjithë punësumit prana në komunë. Edhe në këtë formë është vazhdu të një veprimi. Sfidat e pare janë konë përpjekjet me rujt gjithë aspektin e shtëpive, njerëzve, shkollave, gjitha aty në qështjeve që thjesht janë hasë. Janë konë rrugët e dëmtume, o konë elektrifikimi ka mungu, shkollat janë konë dëmtune. Ta një është njësë puna me disa aktivitete vullnetare kemi njësë. Në ato aktivitete vullnetare, ne papreshtim kemi pasë në takime dhe shqiptarë dhe sërbë dhe gjithë nacionalitetet që në konë me në komunë, dhe në vitin 2004 ka pasë dhe shqiptarë sërbë. Edhe ata, në atë kohë të në 2004 që në konë me në komunë, kanë pështetë administratën civile dhe njohëmi këtë qeverisje dhe në takime tona që kemi pasë për bashkë që ka marë pjesë dhe këfori që në konë tepër interesonte për ta, që është kemi mujtë me bashku, ka shikë saj masakre që kemi për para vetëm 2 km larkë shtimes. Edhe natyrisht që... Që ka që një shej pjekurisë, një shej i veprimit real... Dhe edhe ata ju kanë bashku të një aksioneve tona, në aksionet jenë konë për pastrim të rrugve që jenë konë plot mbeturina nga djegjet, shtëpive të nërshme, pastaj hapja disa kanaleve, pastaj këto aksione vullnetare me shpetar, me traktor, me qere, me ato mundësi që kemi pas edhe për pjeket fizike për pastrim nga mbeturinat, nga garmodat, nga ato që kemi mujtë me vonë. Nërka që ma vonë, të anë me administratën ndërkomtare veç fillon aspekti përgaditjes për zxedhjet e lira, fillon jeta institucionale të anë me qështjen e pluralizmit të veprimit partive politike, edhe natyrisht që zxedhjet e lira të ndodhin në 2001 mas një forcë politike ishte LDK-ja dhe regjistrimit edhe një partije tjetër, fillimisht Partia Progresit Demokratik, pastaj Partia Demokratike dhe disa partive tjera që kanë qenë përpara, ka qenë LPK-ja, kanë qenë disa parti tjera, Unikombi, ka qenë Partia Parlamentare dhe parti tjera që në bashku dhe kështu që kjo ka qenë ajo ngjyra e parë veprimit edhe heqjes e përpjekjeve tona për ndryshime. Një drejt e veçantë ju takon ju konkretisht edhe në kanë qenë pjesë ju e drejt për drejt e atyre struktura, për mështetje atyre struktura. Ju takon një merit e veçantë si do mos në gjithët e para tjera me aktivitetin që këni zhvilluar vetë mas në Reçak, por edhe në vendet tjera. Dhe në atë kohë u konsoliduje Partia Demokratike Kosovës, i cilja forë ati aktivitetit parë, ati aktivitetit shumanshëm dhe përmendimit tim jashtë zakonisht të goditur. Ajo partijë u mbajt edhe me vitet të tërë u mbajt edhe dheri sot i kësaj dite. Sa me ndonë ju se popullata e shtimes, apo zyrtarët e shtimes që kanë sot pushtetin, i njohin dhe i din ato merita të para të atyre që ju vetëm u sakrifikuan, por edhe bën levizit të para për ndërtimin e jetës organizuar zyrtare dhe institucionale në shtimi. Me kësardhe më duhet me thanë dhe me konstatuat e që është reale, në koherencë me përgjithësit edhe në koherencë me të kalumën edhe me zhvillimet e me përpjekjet e mëdha, ajo që shihet nuk ka nevoj shumë me pas koment, që është një shkputje totalisht nga ajo përgjithësi edhe nga ajo kalumën. Edhe është një stërkeqje, si pas mendimi tim, që donë riparim, donë veprime edhe donë organizim tjetër farë dhe nërshë. Do një qasje për një dëvërtet të vërtetës. Do një qasje pak më ndryshe për një veprim, karshi sakrificës mëdhe për vlera, që vlerat janë ajo vertikali, ajo kurrizi, që ka majtë të kalumen, që ka majtë të tashmen dhe synon të tarmen e përpjekjeve tona për shtirim. Vetëm kjo është adresa dhe kjo është rruga. Degradimet, devijimet, nepotizmi, çështja e pasurimeve të enorme, të paregullta, të paligjshme, edhe jashtë asaj të normave, të regullave, të sjelljes ligjore, pastaj keq përdorimet në gjithë jetën institucionale, edhe në arsim, edhe në shëndetësi, edhe në ekonomi,
edhe në jetën politike, po sidomos në sublimimin e vlerave tona qëndrëses historike janë në mangësi. Përfundimisht, kjo do një qasin rrëshe. Edhe konsideroj që këtu jem në provim që duhet me u bashku për me bo një ndryshim edhe një kthes, një interes të aman qytetarëve tanë që në një aspekt me umbyll një kanal që mos besimit me dhanë fund po me këthy një besim një institucione sepse një mos besim ashtë. Aktualisht në gjitha institucionet, unë nuk po flasë për institucionet lokale, po kjo shijet edhe në nivel qëndrorë në institucionet qëndrorë. Për me u këthy besimi, i do njerës këmgolës, i do njerës të idealës, dhe ne nuk mujmë me lëshu idealën, po s'mujmë me lëshu as idealizmin. Njërë që besimin t'ja u këthejmë qytetarëve tonë, për shka dhe kanë sakrifiku, për shka dhe sot si janë në mesin tonë, në më i të të rikëthejmë edhe njerë të qërësori i vitit 1999, me që jemi në 20 vjetorin e qëllimit të Kosovës nga Serbia. Në këtë 20 vjetor, konkretisht, për mendimin tim të pakten, u lan hije e lufte e ushtrisë të rinjtarët Kosovës, dëshmorët partijet e saj, dhe u bën një përpjekje, të thëmë, historike ndoshta, që meritën kryesore, meritën e vetme, meritën e pakontestueshme për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës e kishte NATO-ja dhe faktori ndërkombëtar. Mund ta egzageroj, por përjashtimi elementit themelor, elementit vendor, elementit koherent kombëtar të lëvizjes duket pak sa nuk është në disproporcion, pavarësisht ndikimit, pavarësisht meritave që i ka NATO-ja në drejtim. Ishte gjaku i dedhur për liri, ishte sakrifica jo vetëm gjatë luftës, por një sakrificë e shqiptarëve, e adatarëve shqiptarë prej vitit 1912, kur kjo pjesë ju kështë e shkëputur Shqipërisë. Si mendonim? A mendoni edhe ju se është egzageruar kjo dhe nuk duket krejtësisht e natyrshme? Dhe që është më e keqe, këte nuk e kërkon faktorë ndërkombëtar, nuk e kërkon as NATO, as Amerika. Asnjëherë Amerika s'ka thonë se unë ju kam shliruar ju. Amerika ka intervenuar, NATO ka intervenuar, për të larguar nga Kosova një rezim kriminal, i cili i kishte përgjakur duar të edhe në Bosnjë edhe në Kroaci, të duhet do e mos, të demontohi edhe u demontua në gjitha segmentet. Një rezim kriminal që faktikisht ishte e keqja njerëzimit, ajo ishte... Dhe e para herë në Balkan që kishte ndorë pas luftës dytë botërore, masakra si ato në Srebrenicë, në Meje, në Reçakë, në tjera. Këto ishin masakrat të mërshme, ishin në opinionin ndërkombëtar pikat që natyrisht prekën ndërgjegjen ndërkombëtare dhe të opinionin ndërkombëtar dhe në ndryshninë e opinionin ndërkombëtar ngritet edhe aspekti i intervenimit tonit NATO-s. Për shkak të asaj që është po, për shkak të asaj që është sjell para ekraneve televizive në gjithë rrugullin tokësor, pokësor, nga ajo që është po mbrana çka po ndodh ty po ato skena. Këto nuk ishin të parat skenat që ndodhen tash në luftën e fundit. Mirë po, çështje të tilla dhe skenat të tilla ka pas edhe përpara, mirë po fuqia e shtypit, fuqia e informacionit janë kanë pak më të ngadalshme. Edhe nuk janë kanë të dukshme për nivelin ndërkombëtar. Mirë po, edhe evolucioni i njerëzimit në këtë aspekt. Hesja përpara e njerëzimit në pikpamje ekonomike, në pikpamje të liberal demokracisë, ka bo kthesin e vetë edhe humanizmi është ajo vlerë që të qënë njërzime për para. Edhe është një intervenimi parë në kartën e kreut shtatë të OKB-s që bo është një intervenim në principet e humanitetit dhe vlera fundamentale të njerëzit. Mirë po, është te për e kontestushme se a do të kishtë intervenim në rrasë se nuk do të kishtë e luftë. Kjo për e sopin tem nuk është nuk ma mërmenja se do të ndodhë një intervenim pa luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Me gjithë faktin që kemi edhe aspektin e deklarimit të Gilbardit, që ne kërkonim liri në aspektin e lëvizjes pacifiste, mirë po liria nuk erdhi vetë vetë ju. Pa veprimet tona, pa derdhi në gjakut. Pa derdhi në gjakut, edhe Gilbardi e pa deklarua atëherën me rastin e intervenimit të Serbisë në familjen Jashari. Ne nuk jemi Superman, të asjedhëm lirim në pjatë. Ju duhet dhe proni për liri. Dhe, ka dishmëria djemve,
këti populli që të derdhin gjakun, të japin jetën për liri, e banit vetën edhe me dëvërtet I tregoj edhe qithë opinionit botënor që këtë popull është I gatshëm me ofriu për lirin e vetë edhe liria duhet vjen pa tjetër. Prandaj është çështje përgjithësi edhe vlerave, çështje edhe të kalunës, është çështje shumë e shumë gjeneratave, shumë e shumë përpjekjeve, shumë e shumë veprimeve, shumë e shumë njerëzve që kanë sakrifikuar në përbrezat e caktuar, edhe në fund është rezultat I luftës heroike të ushtrisë shërbimtare që bashkohet edhe intervenimi ndërkombëtar I NATO-s. Është çështje kjo ka qenë edhe një aspekt I përpjekjeve të aliancës NATO-s që ishte edhe përvjetori atëherë. 50 vjetori I themelimit NATO-s. Është dashur me të tregoj se kush është se kush është NATO janë botë. Dhe ishte momenti më I mirë momenti më I mirë me tregu kundër disa forcave nacionalfashiste, nacionalfashiste dhe majtiste që nuk e kanë dashur. Po janë kanë të pakta, siç kemi pas rastin me pasën edhe në Shtetet Bashkuara në Bolton, tillë që edhe atëherë ka qenë kundër çështjes së intervenimit NATO-s. Po edhe në çështjen e pavarësisë Kosovës, po kështu. Një ditë pas pavarësisë Kosovës del me deklarata kundër pavarësisë Kosovës. Përpjekje të tilla ka pas, po kanë pas tepër minore kashi fuqisë të një opinioni publik edhe kashi vendosjes dhe vendimarrjeve që kanë pas elitat shtetënore të asaj kohe, Shtetet e Bashkuara, po edhe të Anglisë, po edhe disa shteteve, edhe të Gjermanisë, disa shteteve që faktikisht aspektin humanitar është hyrë përpara. Kështu që pa një përpjekje të tillë, pa një sakrificë të tillë, pa një luftë të tillë, pa një çështje të tillë, nuk do të vinshmi deri nuk do të vinte Kosova deri te shtririmi I saj. Dhe kujtoj që ky manifestim në këtë përvjetor të dy dekadave jubilar që është kemi pas rast me pa shumë e shumë tubime që ekskluzivisht janë lidhur për intervenimin e NATO-s. Edhe kemi pas një mungesë të prezencës të familjes jashtore që ka qenë një pikë kthesës tonë në këto tubime. Kemi pas rast me pa edhe një mungesë në shtetë edhe të rëshakut se aty ka pas përpjekje edhe sakrificë edhe luftë. Luftë edhe për liri, luftë edhe për kufoma. Nuk e kemi pas në venin ku duhet gjatë këtyre aktiviteteve. Ka pas konferenca tila të një të organizume edhe prej Institutit Historisë, prej Universitetit Publik, Hasan Prishtina, Fakultetit Filozofik, Institutit Albanologjik, edhe shumë e shumë aktivitete tjera, edhe sportive, edhe kulturore, edhe mirë po çështje pikante, po çështje pikante, a kanë dashur të jepet aspektit të ushtrisë shtetërore të Kosovës, qendresës që ka vulos këtë çështje të kthesës tonë historike. Pa këtë veprim nuk do të ndonin këto sene. Mirë po, si në gjithë jetën tonë institucionale. Edhe këtu kemë përpjekje, kemë përpjekje për me kriju kri. Jo, kjo është krahi luftës, ja është krahi ati, jo, kjo është krahi këti. Pastaj edhe kemë çështje të veprimeve të pronësimit edhe me shoqatat e luftës, pastaj të pronësimit edhe të vlerave të fundamentale dhe të herojve. Pa pas rregulla dhe kritere unike në gjithë drejtimin për me bën veprime unike, ashtu si që ka hije në shteti, mirë po kem përpjekje të për të ngahta të vogla ose të dobta që s'kem sot për luftën e ushtrisë shtetërore në gjithë tekstet e historisë të arsimit fillor, ka vetëm 3-4 paragraf në historinë që mësohet klasën e 5, edhe nuk ka ma shumë. Pastaj nuk kem institucionalisht të shkrume për luftën e ushtrisë shtrimtare të Kosovës, unë po flasë në aspektin institucional që këtë të tyrë na kemi institucion, institutin historisë se ka mekanizma tjerë që nuk e kanë në vendosën kam hala një qështje tilë. Pastaj qështja e mësimit të kësaj lufte, të përpjekjeve tona për liri, nuk është në tekstet e historisë asë tekstet universitare. Dhe kjo është një detyrë, është një kërkesë, është një çështje që thret, ne na thret për me bën veprime të tilla. Mirë, po ne kemi edhe një parlament që ka edhe një komision të arsimit, që ka edhe ministri të arsimit, që ka edhe institucione arsimore të tjera që duhet ta vënë ta vendosin spikon sa më parë këtë çështje. Prandaj këto mangësi tona në një aspekt kanë dhënë dot dhe kanë hap si thosh sinjale
si njole, kushtemis, po thamë në thujza, për Shërbin që me agresivitet të silët të skemën ndërkomtare dhe të denigron me vëprimet e veta, gjithë qështjen edhe mohimin e krimeve të veta. Dhe nga një agresor shëndrohet në një viktim. Ndërka që viktimen e shëndron në agresor. Edhe këto po i vëjnë në pikpytje disa shtetet që s'kanë fort një hurime që është i në Kosovës. Kjo është veprimi nga thison, kjo është veprimi që nuk e kërkon, kërkush këte. Asë një popull në arenë ndërkomtare, po është që është e që lidhët me përpjekit edhe punë tona direkt. Po kur jemi këtu anë të kondë, është ta tendenca që të heshtet kjo në mënyrë që të pajtohet Kosova me Serbin, në mënyrë që, si kur e thonë politikanët, pacifist gjithnjë, që të harrohet e kaluara, të kërkohet nga Serbia vetëm verbalisht një kërkim faljeje, dhe Serbia se bunës atë, Serbia me nën vetën jo agresor, po viktim, si kur e thatë, dhe mësë është kjo krejtë një teren që për mendimin tim spadia e bën, ose e bën faktit tjetër i mbetjes pushtet. Që ta kemë pushtetin vazhdimisht, dhe nëse e kemë pushtetin mund të mbohoj këte, mund të vënë klapa, mund të lë për një kohë caktuar, para opinionit flitet vazhdimisht për luftën u që kështë, dërsa kur jepen informata për shtypin ndërkombëtar, atëhere heshtet dhe vetë spikom ndihma e NATO-s në aspektin humanitar dhe krejtësisht në segmente tjera. Pse ndodhë kjo? Ashtë në plan përqarje e thellë për ndër shqiptare, sidomos e këtyre viteve të fundit, apo thjesht një neglizhencë që kemi pasur dhe në kaluarën shpeshherë? Në vitet pas pavarësisë Kosovës, ne kemi pas një kërkesë të Serbisë të drejtuar në tribunalin ndërkombëtar në Hagë për çështjen e deklarimit ose çështjen e gjykimit të kësaj çështje për pavarësinë e Kosovës, një shtet që nuk është në përputhje, është dalë një shtet si pas Serbisë që nuk është në përputhje me çështjen e të drejtës ndërkombëtare. Mirë po, gjykata ndërkombëtare në Hagë i dha të drejtë plotësisht Kosovës, se kjo është në përputhje dhe nuk rënon aspektin e të drejtës ndërkombëtare. Nuk është lëndu, po kjo është një përpjekje e një populli që i takon, edhe që është liria pjesë e tij, e këtij populli dhe e thjesht Serbisë ajo kërkesë ju kthy faktikisht bumerang. Këtë çështje të adutit e ka pasur në dorë Kosova prej ditës së parë. Dhe bisedimet e vazhdueshme që kanë ndodhur tani bisedimet pas procesit të Vjenës. Bisedimet prej vitit 2013, 12, 13, 14 deri në fund kanë neutralizuar këtë aspekt edhe prej këtij momenti, prej këtij segmenti ndor këtij aduti e kemi lëshu edhe është bisedu tani paket aspekt të çështjes njohjes. Si pas mendimit tim, këtu e në lëshimet e parat, aspekteve të veprimeve politike në arenën e përrogë, te nuk e ka kërku askush. Pra ndaj e në qështje, vetëm që në këtë drejtim, e është dhonë mësi Serbis, me manipulu me faktorin ndërkomtar edhe këtë proces 6-7 vjeqarë. Faktik është është proces që ka aspekt që ka stagnu proceset tonë atë hesi për para, si në planin e menëshëm, ashtu dhe në planin e jashtëm. Edhe këto faktikisht kanë si... Nëse kjo edhe njojnë e pavarësisë Kosovë nga shtetën, për sa dy shtetë endë dialogojnë, endë si kanë... Ne prit një pak se kemi njoftë, këtu jemi të bisedu me këtë shtetë, prit një pak, mos e njëhni edhe kështu që ka shkuaj e sashti në favor Serbisë. Edhe është në favor të interesat të Kosovës plotësisht. Pande e këtu e në konë gabime fatales që si pas mendimit tim janë të papranushme dhe kjo ka prunë... Gabime që po në kushtojnë dhe që e kënë stagnu procesin politikë? Janë aspekte që kanë stagnu dhe jetën e mërëndshme edhe në aspektin ndërkomtar në planin e jashtëm po dhe në aspektin e konsolidimit të institucionet mërëna Kosovës. Dhe soma parë është qështja që duhet t'i kthejme na vetë vetës, duhet punojmë për vetë vetën edhe shumë mos mërë, shumë me Serbinë. Sepse çështja e organizimit edhe të konsolidimit të institucioneve mbrana edhe çështja e aspekteve të një demokracie të organizuar mbrana si duhet, të sundimit ligjit edhe të aspekteve tjera tjetës institucionale, unë konsideroj sa është më input pozitiv edhe me reflektime pozitive në arenën ndërkombëtare. Ashtu si që je mbrana, ashtu mundesh me prezentu diplomacinë jashtë. Ndërkaq ne
nëse forcohemi ne në rast se vlerat tona i njohme. Na nëse punojmë për vlerat tona për thjesht për ngritjen e tyre edhe për vendosjen në vendin adekuat ku e kanë vendin e vet, atëherë kjo është vetë vlera dhe nuk ka pengesë as për çështjet e thjesht edhe këto që bëhen kjo sipas asaj që një kërkesë e bashkisë ndërkombëtare që me prit ne me na mos më njoft derat këto të luftës se mos më njoft ato unë konsideroj që është thjesht një veprim një lëshim i hyni nuk është çështje që në është një kërkesë kam vulse tjetër kuj. Edhe pse shqiptarët janë përcaktuar për Evropë, për integrim, për NATO-n, është përcaktim për mendimin tim gati plebiscitar, prapë se prapë Kosovës në një frëndyre nuk i besohet, pasë me drejt nuk i besohet stafit sot në politikë, por nuk është qëllë vetëm të politika, e këtu po e buën populli, jo politika. Politikanë gjithë i kanë vizat, i kanë pasaportat, të shkojnë në për Evropë, në për çdo shtet botën, ndërsa aja që mas tepër mi rizikohet në këtë mes është popullata. Popullata shqiptare në Kosovë, përgjithësi qytetarët e Kosovës, cilët nuk kanë ende drejt liberalizimit vizave, ende e duan Evropën, por Evropa ende i mban në geto. A është kjo rezultate i këtë qeverisjes, apo edhe një rezerve që shprehin disa shtetet saktuara të Evropës ndaj shqiptarëve, përgjithësisht si një popull që dikur ka qenë me lindjen, që ende është mes lindjes e perëndimit. Si e mendoni ju këtë segment? Keni të drejtë që shtroni këtë pyetje, është një çështje që ne jemi në mesin e veprimeve dhe të kryqit, edhe të natyrisht. Kulturave, po, një shekull natyrisht. Kulturave aziatike dhe evropiane. Mirë po Kosova, shqiptarët nuk e kanë në gjak, nuk e kanë edhe në të kalumen e tyne aspektin e kulturës aziatike dhe të otomanistëve, primit turk, edhe të çështje sunimit 500 sa vjeçar. Me gjithë faktin që ka elemente që kemi pa, po ka elemente prej një organizimit më rëndë shumë të ngatë, që kanë depërtuar rrymë caktuar edhe çështjet e ne kemi pas edhe sot kemi ndukje aspektet e pronësisë edhe pronësimit luftës, edhe pronësimit shumë e shumë seneve, që në një aspekt i hynë në përdorim dikuj për me mujtë me majtë thjesht aspektin e të qenërit në majtë politikës, mirë po, unë e konsideroj që përveç fajeve tona është edhe një mdyshje faktorit në Evropian, një mosbesim, njësa shteteve, që në kontinuitet, në vazhdimësi e mojnë. Edhe kjo tani, aspektet e mos organizimit më nëmë shumë si duhet, mos funksionimit ligjit, aspektet e kërimit, mungesa unitetit, një qëndrimit unik. Në kashi shumë e shumë qështjeve, ka bon që faktikisht mos besimit thelohet edhe nga ato shtetet që janë kanë të lkundu në këtë përrim, edhe faktikisht gjendja e jynë të matë, getoizume, kësisoj se si është. Pa liberalizim vizave, pa konë pjesë e marveshje stabilizim asosimit, me gjithë faktin që këto janë aspekte që trokasim, kërkojnë për nesh që ne të anrojmë gjendjen edhe të nërojmë konceptet e thjesht aty në shtetëve që mendojnë se duhet pritet ose mos besimin që e kanë të shprejhën dhe nesh, t'ja vluhatim, t'ja thejmë, po kjo bëndë vetëm me punë, me kamullësi edhe me një sasje këtë ndryshe. Mendoni se ky mosbesim, kjo thjesht, mos themi edhe injorim me një frëndyre, që kryesisht u dedikohet edhe shqiptarëve edhe muslimanëve në Bosnjë, e paraqet rrezik që kjo një pjesë e madhe e popullatës ta shohë veten në lindje. Mos është kjo një segment që dikush në Evropë mundohet me çdo kusht të mos na lë me Evropë, po të na kthejë atje ku mendojnë se kemi qenë. Duket ndukje kjo si hipotetike, por realisht këto segmentet kur Macedonia ndodhet nga Shqipëria në këtë aspektin e fundit, ku haptas Gjermania, Holanda, sidomos Austria dhe ridiku, pse jo edhe Franca, ka një rezervë shprehur ndaj Shqiptarve, ndaj Shqipëris, në rastin konkret, ndaj Kosovës, po se po. Pse ndodhë kjo është mungesa unitetit tonë, mungesa e një zërit fuqishëm, tonit drejt këtë drejtim,
apo ajo tjetra që është edhe më e keqe, është që nuk don Evropa, nuk menon se ne jemi denjë të jemi pjesë e Evropës. Gjithë Evropa e menon shtu, jo gjitha shtetet, por një pjesë e shteteve që kanë dikim ose kanë problemet e veta, kanë Kosovat e veta, sikur është Rumania, sikur është Qipria, sikur është Greqia, sikur është Spanja, vazhdimisht të pale kundër jenë qëndrimin që Kosova nuk duhet të jetë shteti pavarur. Ka shtete evropiane që kanë paka shumë Kosova, po jo bashkë si Kosova, nuk mund në shtetë banë krasimet tila, sepse Kosova ka veçërit e saja specifike që prej para historisë që jenë të futu në thellë në Dardani e Knej, e ka popullësin, ka aspektin konstitucional, ka pas teritorin, ka pas institucionet dhe ka pas specifikat të veçërisë organizimi shtetënor. Mirë po, aspekti organizativ, kombëtar, si pas mendimit tim, i veprimeve unike, një strategjie unike, vepruese, i hapsirës kombëtare, Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni, ka qenë mungesë dje, është në mungesë sot, edhe është një kërkesë e domosdoshme që një veprim unik në aspektin e strategjisë kombëtare duhet ndodhë një herë mirë. Kjo nuk ka ndodhë, edhe kjo është ajo pika, si pas mendimi tim, që është si mungesë kryesore që len hapun mundësit e një mendimit në ryshe disa shteteve, që po thamë në thojza që kanë disa Kosova mrena në teritorët e veta. Dhe po të eliminohi kjo, po kjo nuk po bëhën për faktin e të qenuit vetëshën majet për shtetit edhe për që është ma shumë të aspektit personal se sa të aspektit kombëtar. Prandaj, nuk kemi provime të pjekun atë elites politike asë në Shqipëni, asë në Maqedoni, po asë në Kosovë, me disa përjashtime që faktikisht ndodhin disa, ka dikun në për disa segmente politike, mirë po një pjekuri ka shi strategjist hesjes në pikën ku duhet, ku në bëshqiptar e ndë në vëkatë kë juve në Balkan. Nëse flasmi të gjithë me një gjuhë, atë gjuhë e kuptonë. Evropa e kuptojnë. Por nëse ka në mesin tonë qarqeve që janë aktualit tashmë politik alternativat nërshme se banë dhe në ryshe, atëherë faktikisht hapim ne mundësit që disa shtete me menu në ryshe edhe me imponu tezat e veta. Edhe kësaj shumë i frynë edhe indimon edhe Sërbis që të përhapë edhe aspektin e në thojza se këtu vepron fundamentalizmi islam, këtu ka kësi, e ka ashtë një kontribut keqe, japin një gjyre dhe shijet keqe në qarqet caktume. Edhe këtu absolutisht janë në kundështim me gjitha hesjet edhe janë në kundështim me frymen e gjitha përpjekjeve tonë në për gjithë shekujt e historisë onë. Mirë është difenderit për këto dhona, për këto komente, për këto analiza dhe për fund të kësaj bisede në interesone me siguri edhe shikues dhe tanë cilë është vëmëtërje konkrete të një juaja, qofta jo arsimore, pedagogike, politike, studimore? Aktualisht, jam ligjërus në UBT, i landës sistemet e privatsisë dhe sigurisë e informacionit, që doktoraturën e kam të orientu me pikrishën këtë lami, privatsia dhe siguria dhanave personale. Unë e kom nëzirë dhe një botim këtë drejtim me aspekte krasuse në rajon, në rast studimor është Kosova, me gjithë se ka mundësit përmbushet e të ka plus aspekte tjera të vendosu në te, me gjithë atë e është një përpjekje parë, një tubim e një materiale që faktikisht mund të shërbej si piknisje në lamine mbrojtës dhanave që është një përpjekje në këtë drejtim jo veshë në Kosovë, po edhe në rajon edhe një përpjekje dhe nivel ndërkombëtar që kjo doktrinë të futet si doktrinë e re, si doktrinë edhe në aspektin në shkencave sociale, edhe në aspektin në shkencave juridike, edhe në aspektin në shkencave të sigurisë. Këtë qështje kështu, me ka që interesim, e ka bon teknologjia sot që është një teknologji në zhvillim e sipër, teknologjia digitale që sot është pjesë e jetës sonë kudo. Ashtë edhe në arsim, ashtë edhe në shëndetësi, ashtë edhe në siguri, ashtë edhe në gjitha segmente jetës sonë. Edhe fillon me te fëmiu që ende nuk din me folë, kem
aspektin e përdorimit saj që nga ajo mosh e deri te mosha të gjitha moshat e pjekura pa dallim. Prandaj kjo është ajo çështje që ka shit mira që ka teknologjia ka dhe aspektin e rrezikut të aspektit personal, të dhënave personale, të privatësisë, të sigurisë dhe edhe të institucioneve, edhe të organeve publike, edhe të organeve private, edhe të individit në çanti po të organizatave të shoqërisë. Këto janë ato që janë përpjekjet e mia janë që të fush me dhënë një kontribut sa do të vogël. Përpjekjet e mia janë me artikuj shkencor në këtë drejtim që 2-3 herë në vit janë prezant në konferenca jashtë vendit edhe mbrana vendit, ka hapësina dhe veprime në këtë drejtim. Me gjithë faktin që jam në përpjekje dhe të rumbullaksimit të këtyne materialeve për një kohë, mas një kohë të kemë edhe një libër tjetër farë të këtij në dorë, kemë veprime tjera dhe mrena në kuadrë të punës të aktivitetit që bëjmë. Me pas edhe një libër për student që kapët në profilin e programit të kësaj lamije, me disa kolegë jemi në përpjekje të para që ta bëjmë një publikim t'il, si është në interes në ratë parë të kërkesave akademike të kësaj lëndë që shtronë si kërkes aspekti i programit. Atje, përveç këtyne, përpjekjet e mija me bo punë në disa drejtime tjera, ato që kemi kalu bashkë edhe ato aktivitetet që kemi bënë edhe të informimit, edhe jo pjesë që faktikisht është pjesë e dhimbjes, po pjesë edhe krenarisë edhe sakrificës, që me vendos materiale dhe të aspekteve tjera nga segmentet caktume të luftës, nga segmentet caktume dhe të sakrificës, po edhe të masakrave dhe dhunës që ka bënë Serbia në Kosovë. Këto janë disa përpjekje, këto janë disa pika, këto janë disa aspekte të që nuk mund të rriqet edhe kështu që me një modestit, të vogël aq sa ke mundësi dhe fuqi me vendosë në letër. Jo, s'është parë modesti, po është një kontribut i jashtëzakonshëm, një kontribut pak të në 30 vjeqarë për atë që kontribut sa dijun, dhe një kontribut që ka lënë gjurëm, në të armen do të lejë gjurëm. Ne ju dëshirojmë sukses, unë, shëndet, sukses e gjithë. Dhe në vazhdim komunikime e komentime edhe në Radio Kosova e Lirë, edhe në studion e të vedjet. Suksese gjithashtu juve edhe një urim i veçantë shkon në drejtim të televizionit Dielli, në drejtim të radios Kosova e Lirë, që kur, atëherë edhe sot, është gjithmonë zonë vertikal e çështjes kombëtare. Dhe pa qëndërsimin, pa vullosjen e vlerave tona kombëtare, jemi të pangët, kudo qoftë jemi mbrana edhe jemi në arenën ndërkombëtare. Urime, respekt edhe konsiderata për punën që po bëni, me gjithë faktin që në duket se jim të vetëmum, ne të vetëmum nuk jim. Ja. Jim bashkë për gjithë si popull. Natërës. Përëmdejtë, alje. Respekt, konsiderata. Të ndërruar shikohes, kjo ishte biseda që shvillua me veprimtarin, luftetarin e liris, profesorin, publicistin, zotrin Rudi Ashar. Miru pofshim dhe miru dhe zoshim në emisionet e radhës.